Mirë shqiptarë mbetën pa shtëpi. Presidenti Erdogan jep lajmin e mirë. Presidenti Turqis, Recep Tayyip Erdogan, ka paralajmëruar se do t'i gjendet pranë popullit shqiptar, duke u ndërtuar një si banimi ku të kenë mundësi të strehohen pas këtij tërmeti që i la pa shtëpi. Shpresojmë që ekipet tona do të kryejnë punimet në vendet e përshtatshme në Shqipëri dhe si vëllezrit turq do të ndërtojnë 500 një si banimi, ka thënë presidenti turk Recep Tayyip Erdogan.